på assemblean mërë gypin, kje farë vijje kështë. A që që morë vesh maroni me, thadë. Na morë në vesh bile dengung, mu më dhemë të në shumë, jetë në 50 cm, hajt dengung në është. Po kje s'ko ka kur qënë heqë. E si pasha atë modhe, në zetë pashku me reja, atë farë tushin. Lisi ka me rejetëm. Po ka me reja dhe bobën. Edhe atë nënën, se këgja e shtiri isha ja. A jam duke të pireke. Shara marë që kanë bu po, ku për më. Haj me detë. Edhe kom po mërë buk, edhe kom po mushkuj. Ta shkam në vojë përdo. Halil! Po, Halil! Poja t'i këtë, poja. Gjallë, ku a Halili? Ku a Halili? Dalë. Ku a Halili? Që? Thire ti, dube. Që ashtë? Halil, ku jeve, le hajgorët, ku jeti, ku jeni? Që pasha zëvëte. Që ke që djollin, thë e kam kry kanullin. O, mët? Që që na mor veshna. A se ke kry kanullin, a? Po, me bo dengu, e to. Ku dengu? Ku dengu? Që, zëtë një kanullin, mësë... Ha, kësh për më ngutë li njusim tërë! Zuj! Leuke, heqë ato se trejë që e mush! Gjuje, zërë, gjuje! Mo! Heqë! O, tu, shi! Këtë të zërë? Që kjo zëtë një që e të ranu? O, te... Heqë, zërë! Heqë, zërë, zërë, Zatë një dërë zëvarë me në ati. Shoti jënë, me ma shotin këtë. Se ja këtë vjën një shotin? Ta ka vjën shotin. Zatë një, dhe shka e shi nërvazu? Oh. Qyrë bre burë, këmë ke morë qovë, Pse bre? Po që shumë më në vesh në me qilë kanolën? Va të tërsh, po eko! E, bom. Tja, kete shpija. Po. A më the e këmë kry kanolën. O, dhe ngua burë këmë qilë. Po qysh dhe ngu? A se ka qelë 1000 metra? Po heq bre hej, bërë 1000 metra, po bre buri dhe po... Ato ja smluhet gypi, ja smluhet kur gjohë heq. Qere, zët? Na e na morvesh dhe ngu? Zoj, a i... Qere zët një une djoli tem i besej. Edhe ën. Qashtu? Edhe për me vërte tu? Shqyrën sen që shihet, hajde shkojnë. Hajde për burë, merë dhe djolin. Hajde një bashk. Më stute! Ja për burë, ja kështë bu hajgore. Më stute të lilosh. Qërë për Halil, qërë për burë i dhe jelëta, qërë. O, tu shi nënë! Pasha zëutën këni bu hajgore. O, mashallah, jume nëna për dojnë e vetë. Tu shi bobes, take bobes, bravo! Po qysh mërë cake, po të hajgore po bëna. Po qysh mërë cake, qysh soj. Zëj, padore. Oj, zëj. Po së gëte, unë me burë akam punë. Unë jam u grupja dhe... Qërë më e që keni po poshë një zërë, qërë... Ti nuk përqen që kjo vi, këti pas ka sel dy. S'përqen kjo? E këti i e tren... Po që kanë vy, mërë po dy vija unë njoj, këmë thonë. Mu vesh njoj po më vyjnë e drejtë edhe... Po njoj, plus njoj ta ka qelë gratë e... Hajde që ato e mshel... Po... Te që kje s'ka ki be honë... O Halil, a shreth mirë ti... Po... Po ti hajtë këshyre bre burë, qërë... So është vel që kja? Pa ku mërë burë të ingun, pa ku të ingun, ku të ingun? Hinë tësh! Dhe ku e ko? E ko dhe të ingun një? Hajë njeri, anë njeri. Dhe ingun e ko? Hajde ma shik njëna. Hajde s'ka që atje, hajde me bobën. Hajde që të bobës. Shkile. E ko dhe ingun. Qa do me thonë tash? Hajë me dhe. Unë e kam paj. Bravo të shinonës. A po të keshët bira.
Ja, kom në shumë të dërëmë. Pasha zëvët e birë morën, se për zëtnin, këtë kanë respekt. Ta dish. Edhe për zëvën. Dhe gojnë, se sërës jolla për zëvën edhe zëtnia. Ku në delë? Ta në shëjnë me kry. Ku shojnë zëtnia, be? I se këtë zëvën, ku në delë? Ku shojnë, be? Qa të që a libru, be, orën birë, shqit? Një plomë me kështë pas libru. Për s'ka pos fajdjoli? Me shote, a i zëtë një. Nuk ka pos fajdjoli, me amote, a i doli qaq. Oj, kuder, mëse jeti kratë pa drejtës. Bob, nuk pijap kratë pa drejtës. Pasha zëtë, pijep kratë. Pasha zëtën, si jam të jop kratë. Shë leguja. Bob, a i më pa me qëtë dengu, une qëllë e modë dengura. Pa. O, birë, o... O, a i ka menun që unë e ka me shku, se ka dit që ti. Edhe i ta të valoja ti në bërmirë. E qa kena fajta shna këto? Unë e smoj, jo kec, kec, 51 se mërë kec. Ani para mene unë më nesha me leo mëtë me shurë, të isha që ti ka qelë 2. Edhe ti a i të ka thonë një që anë, ama me shku i ke qelë 2. Mës me shku edhe një herë. Pa një, a i ka thonë brezëve, nuk i ka thonë 2. Ama 2, një për u, një për rrimë. Qëre për i meqëm, djoli. O, zëti ma. Ku me shti kanalizimin? Oj, zëvi, o amonin të kam ti më s'fëll, ha! Shka, ha! Pasha, zëvi, të në kur gjo... Shë le gruje ku dherë. O, të komën. O, që të duërën, ka për duërën tjetër. Se po më shëllë, o, mërë. O, farlula. Në të qesë njën vetë. Të karosha mija po të shruin kërësia, oj, ku dherë. Oj, ku dherë, edhe krytë të furë. Par të artohë që ja, përshë birë. Për, veç pas ka hi nuj, kë ka zaj fëtu. Një nëse më të keni bonsën, për të kam zaj drejtë. Ha? Më të keni bonsën. Para menoj, e di vija. Menon. Oh. He, menonën. Isha Allah në bahalal zëtë nija. Zuja dhe zëtë nija.